Por kryesisht, doon, kundra vajtë që vjetë të re, vjetë të re kemi një humje të kontrolit drejtusit të mjedit, se shikojmë doon traktorin e levizis të i që ka qenë në kursin e kërën automat, ka përshkruar një në mënyrë diagonale në kursin e kërën të jatë dhe ka vazhduar doon duke dalë jashtë rrugë, duke përplasur. Po, kemi operatori, këto janë... Kemi, skatën, kemi një mbrojtës të parafangës, kemi dhe pasyrën e kraut të majtë të drejtusit të automjetit. Sa problematike është për gjumja? Shoferi që i zë gjumi, sidomos natën, ose në të gvirë? Sa problematike është për gjumja? Sidomos natën, apo edhe në orë? Zakonisht don një nga kundravajtjet që don që është burim me aksident, është tregja vëmendje drejtimit të automjetit. Kemi don tregje vëmendje për shkak të përdorimit të celularit, kemi tregje vëmendje për shkak të heqjes vështrimi nga drejtimi i lëvizjes, kemi gjithashtu edhe përdorim pije alkolike të cilat ndikojnë në sistemin nervor qendror, don nuk e përqendrojnë vëmendjen gjatë drejtimit të lëvizjes. Por në kushtet aktuale të aksidentit që ka ndodhur dje, kemi një humje të kontrollit, po jo për shkak të gjumësisë. Mund të ketë patur dhe probleme shëndetësore të cilat kanë ndikuar në drejtimin e lëvizjes së drejtuesit të automjetit. Është aks problematik në vendi ku jemi, por edhe rruga. Po është problematik për arsye doon të kemi një fluks dhe kemi një doon fluks të rënduar të lëvizjes së automjeteve. Gjithashtu ky aks rrugor nuk është i plotësuar me elemente sigurisë rrugore. Dhe asish vjetre këtu, kemi do onë një pjesë segmentit rrugore, cilat nuk ka barierat metalike ansore për të mbrojtë të drejtuese e mjetët që mos dalin jashtë rrugë. Gjithashtu dhe ndriçimi nuk është në kushtet optimale, kushtet të rregullta. Kemi llama këtu të vendosura, po janë pa ndriçim. Edhe nëse më ndihmon operatori, disa drita për shembull, që janë ndriçuese të rrugës mungojnë. Nuk janë funksionale, nuk ndriçojnë. Megjithëse janë vendosur. Lidiana, a mendohet që mund të ketë ndonjë ilaç që ka ndihmuar në përgjumjen e auto e drejtuesit? Funksionale, nuk janë vënë në funksion. Po ndonjë ilaç, ndonjë medikament që mund të ketë ndihmuar në përgjumjen e kjo i përket organit të hetimit për të përcaktuar dhe në shkakun e vërtet dohën, përse dohën, se bëmba ki dohën. Një nga arsyet është dhe probleme shëndesorë që përket patë të drejtusi atë njëri, dhe mosha dhe dohën problemet e tjera që mund të këtë patë të drejtusi të nësion, po. Është shqetsuese. Po, kjo i përket dohën organit të hetimit, dohën, gjatë e tipë dhe dali shkaku i vërtet i ndodhjës të aksidenti me pasojë për drejtusin e automjetit. Po, e thamë që kjo aks është problematik edhe për fakti që ka edhe mungeset si elastikës, por edhe të ndryqimit. Akset e tjera këtu në hyre të Tiranës, duke shenë se është edhe pjesa hyrëse e dalëse. Sa shqetsuet se është edhe për drejtusin e automjetit? Po kemi doon problematik, kemi doon aksin rrugor në arina si në qatë kasharit, është një aksin rrugor cili për shkak të parametrave teknik të rrugës, kemi rrugë me një korsi dhe problemi është doon që kemi një fluks të rënduar të lëvizjes së automjeteve. Në qoftë se një drejtues mjeti automjeti më shumë futet një parakalim, pa tjetër që ajto përplaset me mjeti që do të vijë përballë. Pra parakalimet e ka bura në këto segmente rrugore të bëjnë rrezik, janë problem. Gjithashtu problem doon është vendosja e ripit të sigurimit dhe drejtuesi automjeti doon që ka ndodhur aksidenti dje, doon si që vjetre, në rastin konkret, ka qenë për plasje shumë e madhe. Plasje shumë e madhe, po duhet të kishte vendosur pa tjetër ripin e sigurimit. Në rastet të dishe me ripë sigurimit dhe pasojat të dishe më të vogla. Pra thoni, në rastet do kishë pasur ripin e sigurimit, nuk do kishë qënë kaq fatale. Se me ndoni si se ka... Me rastin donë e aksidendit këtyre dhe drejtuesve të automjetit që vinin nga Kosova, ku përplasën me një kamion, kemi një parakalim të gabuar të drejtuesit të automjetit, por si vjetër edhe ka pamje të filmike që ke pam, drejtuesi i automjetit nuk ishte vendosur për shumë ripin e sigurimit. Në qoftë se ai do të ishte vendosur ripin e sigurimit, sigurisht që pasojat do të ishin akoma shumë më të vogla dhe nuk ishin pasoja për darje nga jeta të drejtuesit. Janë të ndëgjësuar drejtuesit të automjetit për vendosjen e ripin e sigurimit? Por në përgjithësi doon kemi ndërgjegjësim të vendosjes së ripit të sigurimit, por ka drejtues mjeti të cilë e neglizhojnë këtë, ku kjo është me pasojat të mëdhaja, është burim në aksidenti për drejtuesit e automjeteve dhe për drejtuesit dhe fatale për jetën e drejtuesit e automjeteve dhe të pasagerëve.